nuk ka dyshim, do të thonë njeriu mund ta kalojë provën në mënyrë nga më të ndryshme. Tash, ky ishte një rast i treguar nga profeti Alayhisalatu Wassalam, thjesht për të kuptuar se njeriu duhet të jetë mirënjohës ndaj mirësive të Zotit dhe nuk duhet i mohoj mirësitë e Zotit. Siç e tha Zoti në surën Ad-Duha, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Të mira që të ka dhënë Zoti, tregoj. Pra, diçka që të ka ardhur prej Zotit dhe është prej Zotit, duhet ta deklarosh se është prej Zotit. Atribuojmë shërimin Zotit. Nuk duhet ta dedikosh vetes tënde. Se shpesh mund të takoj një mjek të mirë dhe themi, fal atij mjeku, jeta ime ndryshoi etj etj. Po në një farë mjeku ishte sebepi, ose bana ishte sebepi dhe e gjitha ishte mirësi prej Zotit. Mjeku, spitali, të gjitha këto janë dhuratë prej Zotit, sepse këta njerëz që kanë arritur sot deri në këtë zhvillim të mjekësisë, deri në këtë zhvillim të teknologjisë, si e kanë arritur këtë gjë? Gjithashtu sukses prej Zotit, gjithashtu inspirim prej Zotit. Mendjet e tyre i kanë ndriçuar Zotit që kemi arritur deri në këtë ditë ku kemi arritur sot. Pra nuk është kusht që të na vinë një melek që të themi prisë tani jemi në sprov. Jo, më jo, mund të jetë nëpërmjet një operacioni, siç e thatë edhe ju, mund të jetë nëpërmjet një provimi që merr një provim, mund të jetë nëpërmjet një pune të caktuar dhe ndryshon jeta e njeriu. Puna është se njeriu asnjëherë nuk duhet të harrojë të kthej kokën e tij mbrapa se si ka qenë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Pra kur njeriu harron se si ka qenë dhe domethënë e sheh veten këtu ku është e lartë, ky është problem shumë i madh. Pra çdo të mirë kemi prej Zotit, qoftë nga meleku, siç ndodhi në rastin e hadithit, qoftë nga mundi edhe nga mundi jon personal. Sepse në fund fare këtë inteligjencë, këtë zgjuarsi, këtë aftësi, këtë profesion, kush të ta mundsoj? Pse nuk arriti dikush këtë që e ke arritur ti? Ose shumë pak janë ata që kanë arritur këtë që ke arritur ti? Domethënë se është një sukses prej Zotit. Pra nuk është kusht shumë mirë që ju e prekët, nuk është kusht që një melek të vitë ndryshoj jetën tonë. Në momentin që ndodhë një ndryshim një jetën tonë, ne duhet jemi të falëndërues dhe duhet të atribuojmë Zotit. Dhe asë njëherë mos të arrojmë se si kemi qenë. Si ta Zotit, e lem je gjithë ke jetimen, fa ava, o gjithë ke dhalen, fa eda, o gjithë ke ailen, fa agna. I tha, a nuk të gjithë jetim dhe të bëri strehim, a nuk gjeti të humbur dhe të udhëzoj, a nuk gjeti të varfër dhe të pasuroj, fë emel jetime, felata, prandaj jetimin, mos e refuzo, o emme sa i le felata e nëherë, ndërsa lypsin, mos e përzë, o emma bini emme të rabbi ke fa hadith, dhe të mirë që të ka dhe në Zoti, pra udhëzimin në Islam, hadith, pra të rëgoja njerëzë dhe ftoj njerëzë në Islam.